Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj ka akuzuar rënë kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha se në këmbim të mbylljes së protestës së Astirit, Lulzim Basha ka marrë 4 vila. Kjo parti mirë keq, po bën një gjë të paprecedent. Po jep para për të rregulluar shtëpitë ose po jep shtëpitë reja. Ndërkohë që kryetari juaj, ai i Gjumit, ai që i ngjecë sahati, sapo u bë me 4 vila të reja. Vitin e tërmetit. Si ka mundësi vitin ku të gjithë shqiptarët o i humbën, o ju dëmtua shtëpia, kryetari i opozitës bëhet me 4 vila. I keni vënë re si janë mbyll protestat, si u mbyll protesta e rrugës Kombit. Ça morin këmbim? Pse heshti? Si u mbyll protesta tjetër e Astirit? Ça morin këmbim? Pse heshti? Pse nuk flet për hallet e njerëzve të thjeshtë, por në çdo debat pazarin e vet? Ku jam në listë? Ku është koalicioni? Sa është përqindja? Si do i marr vilat? Këtë deklarat kreu i bashkisë e bëri pranë njësisë nr. 1 në Tiranë. Kushtoi se Basha vendos gjoba dhe në një vit kaq të vështirë ekonomik për shkak të pandemisë, ai dhe kunat i tij janë pasuruar. Me këto gjoba që ju thash, gjoba ti që ti mbyllin gojën një biznesmen thotë unë smerrem me politik, po ti jap vilat që do edhe të bie rehat. Si ka mundësi në vitin më të vështirë ekonomik, ku siç ju thash për Kenon, të gjithë të tjerët kanë mbajtur një peshë? Të gjithë të tjerët kanë pasur një vuajtje. Të gjithë të tjerët janë të kurur. Si ka mundësi vetëm kunati vet i ka shku fitimi përpjet? Nga vijnë këto para? Si shtohet 10 fish të ardhurat e një familje duke qenë opozit? Këta nuk kanë lidhje me hallat e njerëzve. Këta nuk janë përpjekur një ditë për hallat e njerëzve. Këtu kemi qenë, këto 4 vite kam qenë këtu çdo muaj në këtë njësi, se Tirana ka 27 njësi. E keni parë, ka 4 vjet. Do kthehen për votat, po kur të kthehen për votat do jetë shumë vonë se Ali Demi, Gjologjika, autotraktorët, një maj, e gjithë mahalla jonë do jetë me Partinë Socialiste. Veliaj komentoi edhe rikthimin e Sali Berishës në parlament, të cilin e cilësoi të turpshëm, ndërsa Selis Bluj kujtoi vrasjen e Azemajdarit. Ka sot forca politike që kanë kurajo të na propozojnë rikthimin e tretë të Sali Berishës. Ky është turp. Një plak 80 vjeç që veshi shumicën e grave të këtij vendi me zeza, një plak 80 vjeç i cili mori të gjithë paratë dhe i bër, ata akoma nuk e kanë ndarë me partinë e tyre. Keni parë si përpliten çdo ditë në televizor? Kush e vrau Azemin? Njeriu në tyre. Gocën e Azemit e përzun bënte parti tjetër. E kuptoni, ata nuk duan racën e tyre, imagjino të duan këta racën e popullit ton. Në fund të takimit, kryebashkiaku ju bëri thirrje të gjithë mbështetësve që në 206 ditët e mbetura nga zgjedhjet e 25 prillit, të gjithë të japin më të mirën.